din bive më i bine këto që s'është më për ty. Asa jo sharki s'është më për ty. Ky gëshet të vëjtrash sa bishti i kalit. Gjerdje më thoshe sa trupi i kumbullës në dorë. Bardhoshe gjyshes, ta shburës mund të kenë më mëndjen të këzërinë, sa doj bukur qoftë. Merë, ajo është për ty. Thashtë se po mjepje në i mollë gjyle si dikur. Oj, shok! Shot maj! Qikat! Mifa! Hajde bujru! Po si jemi gjyshe? Aj, mirë se gjetëm gjyshe. Po ku jeni? Po si jemi mori gjyshe? Po si e në rralë? Në mori mali për vesë. Po për vesë. Kjo pa e në i qëroj si. Nuk si ju veç, e mbaruar. Po si ka pëjma mori shot. Ku që kure ka filluar shot atë shput? E lumë si kjo për ka e banë. Po që duhe kjo dreqa ti kreshniku, da? Aj një gjutë. Pas ka ikur nga burgu Azem Galica. Moj, pa e dhe gjuam, po, a është të vërtit? Po e vërtit është me gjushë. Pra ndaj nuk e s'ka kjo shputë. Ni, po lene tash. Jo, jo, me gjushë gjithmoni hapim zemrat. Gjushë, kushe disat madhe e kanë kreshnikët këmbën, a? Ushi, po duhet një vitë të mbarosh i palë mesë. Ushot, po qesh pak e vëbi, hajde. Ose më mirë nga këndoj e ka. I janë futur të ilet. Po me zëtë ullët me gjushë jasa për me. Ah, bjeshk, o bjeshk. Mos na i kujto. Këndonim maj trepash. Dhe djenët në nga të monim. Dhe shotës që kishë dhe në besën njëri. Dhe kjo besë dhe në vretë më shumë se vargojnë të burgut. Të thavë gjua, ato vargojnë ka këputrej. Atë kishim lindur tjetë. I ka përcujem disa herit beret, po. Që da haruat prisit gishtin e vogën. Kër në e prit, po gjushëm. Ta një dhe krafën, po t'ju presën ju. Po ku ka më mirë se me qenë qik? Këtyre trojeve u duhen shumë djemë. Kishin rëmbyër disa vajsa. Prapë? Po ku? Me detë për ne. Mos kini frikë, bardhoshet e gjyshes. Kjo është Shqipëri, dasmë dhe luftrat gjithmonë toki ka bërë. Po një fëmëri gjyshe, si e por sa fejuar ka frikë më shumë prandaj. U të rashgofsh. Po ku? Në rrugovë. Djemë të rrugovës, shokët nuk i kanë. Thonë se atje pin lëngëbore. Bre, ke paska për të zbardha ku më drejqa. Po ato vajzat, ku i rëmbyen? Shiko, shiko kjo, si kur dashkat në ishtiroj. Lerja zemi të atë. Ah, më gjyshe, lumë si shota që e njeha të që do marrë. Po ku ka djemë të këqi, kjo është Shqipëri, më i vajzë. Zdim për këj mbarojmë këto qorape, më gjyshe. Na hedhin duvakun dhe na hypin bikal. Po ku ajt, qëpa i kanë fatë të ajt? Hajt, se zbesu pa ju për cjell juve, jo. Edhe pak dit nga kanë betur. Kush e di atëherës që jemi ma? Kur të vishte kënë nëna jote, do të rrisim i kesh. Gjyshe, lere të këndoj një kanë. Jo, motra, nuk mundem. As ta një moj që azemi iku nga burgu dhe mund viktu. Jo, shakimoj, pa altim duhet ka pështi. Hajt, po të them. Që janë këto gjëm që po si lera. Po lufton rrugova e peja. Na u ka ras serbit e dera. Demi sufi trim si fjera. Më tuti e dinaja. Thank you.
Mori se dia. Mos se ul kokën në shot. Burgun e theva për të mbajtur fjalën. Ka marrur këtë të marr. Mos mi fol vajzës, more djalë. Sa është zakoni ashtu. Hajde unoni. Hajde u pujru. Tu një tjetër u bazë. Tjetër, misere. Tjetër, tjetër. Sjeni, more Halil. Sjeni. A je Halil se dhja. Sjeni mirë. Mirë farëndes. Pardoni. Pujru. Të dhja në burgë dhe ndër. Po, bazë. Ta kena mësy për të mirë, o mikë. Ajë në qoftë. Si miku dhe këmiku. Kemi ardhë me marë shotën. Taj, atë vajzë ka mërë miqë. Dhe duha më forë se i cilin djallë. Edhe gati si jemi berë. Pas edhe këtë ndër posa ka dalë prej burgut. Shto e kam punën, o mikë. Qenë ka e thënë të mos e mirë me asnjë që shkelë këtë Kosovë. Halil, dy herë në ke këthyrë me. Urna. Besa, ngusht të më kini zënë, amik. Më ngusht e sot nuk e kam djerë vetën. Pse këshu, more, Halil? Buk në ndodhët në shtëpi. Ajde bëju. Po, vaj, po, po këta kanarët marri shoten. Si të thua shtio, Halil. Atëherë u bëf si thoni jorë, miq. E të lumë gërë. Hajde me qofë për hajë. Hajde me qofë. Hajde me qofë, shëse. Falim dhejre. Bëri gati shote. Planin e kemi të hymë sonde në Galicë. Donë se dim se kullën a zimit ja kanë rrëthuar. Të hymë i letë janë zherin. Sonde atje do hymë gjallë a vdekë. Po, more, po, por i duhet shkuar në ndim asaj nënë. Dy tri push do t'i shtjerë dhe ajo mësua tani. Sa të erët edhe pagë edhe do nisen. A, sonde ma do qefi të rrimë bashkë. Da që, mik, mos të luj nga fjallë. O, shot! Merë a zemë Galicë dhe i pafsh hajri. Ma bëja lalë me pi. Babë. Kështu të erdi radha të dalisht nëse. Jo si shoqet. Unë me ndoja ndryshe. Por edhe kështu, kjo Kosovë nuk në quan për kori. E kemi lakur në fytë të gjithë. Ma i menderi këto robe. Dhe mos e kori ta zemë Galicën. Në vendë të paneve, por të përcjellim me batare. Bura, jemi të rëthu. Me bëj halal, o mikë, të kemi bujt komice. Digjet kjo kullë për ju, o bura. Shot, ta është vetëm këtë mungonte. O bura, të shajmë rëthimin. Mirë meç. Pas një fitore si kjo një luftar nuk ka pse të rrizën. Vërtet, nuk na u vra asnjë. Tani unë se nuk e pse i qash burrit për luftë. Betejë si kjo rrall kanë bërë dhe luftar të vjetër. U bë kaq kohë, Hazem. Sa shpejt kalojnë. Çfarë ke shumë? Asgjë. Ti diçka fshe. Paj, kë kapuç? Nuk po mrin në kokë. Do të mësohet. Nuk po di si t'ja bëj me këtë gërshet. Askuj s'po ja ze djeli. Dy halët në laj pas ke shot. Them ta pres. Më e mira me flok të gjata. Shkurtoj pak të prep në pak. Paj nuk kam kohë të merrem me të. Çfarë ke shot?
Azem, kam dashur ta them. Dikush më sheh vëngër këtu. U bë kaq kohë që luftoj edhe përsëri. Dhe nga kjo qen ke kaq e mërzitur? Po përse më shohin kështu disa, Azem? Unë i dua të gjithë si vllazën. Edhe miq dhe Lia, kthe në udhkur më sheh. A jemi burra. Kemi edhe një grua këtu, miq. A e fort më nusi Azem Galicës. Paçi më miq. Pusht që ke bërë sot më shot, dorët të habra. Lej lafet. Krisi asaj daullë, pastaj fitore duhet valja trime. Ja kam fort janë ato nuk e gjeta. E mua. Po sugjesh burra. Hajde. Hajde djalë Krisi këtë daullë. Hajde djalë. Lola, burra. O nusi Azem Galicës. Më mbush pak ujë. Nga beteja në valë. Bukur fort. A shumë shpet u lodha, miq. Azem Galica. Po e mban nusën e qet. Ku ta qojë, miq? Më thuj. Shota po lufton një lloj si ne të gjithë. Nuk mbahet nusja në qet, more djalë. Duhet ta kthesh në Galicë. Galicë? Në atë kullë të djegun më kam betur ajo nënë e lodhur dhe e thyër për gjandarve. Qoj e tipu tjetër atëhere. Ndash në kullën time, ndash në radishet. Akoma nuk kam vdekur, o miq. Pa nuk të tur pranë kjo gjah e burë, jemi në luftë. Nuk e mora veshtë. Përse valjet me t'in mes? Për deri se luftojmë bashkë më takon të pyetem edhe unë. Gruaja të lidhë kam beduar. Një pri si ti duhet jeti lirë si era. Nga kemi gjithë. Pas janë nga tonë për luftë e burra. Janë, amish, janë. Shërri i botës janë, edhe kanë qenë gjithmonë. Edhe ajo troje lashtë. Thonë se për shërri një gruaj e u shemë. Gra tonë kanë luftuar gjithmonë, amish. Rior t'jallë se të nëzirë buza që u më shtakoma. Pa dhe gra prise një historie jonë. Po, po, por e gruaj me zdi beshë se t'gatuj buk misri. Qe besa dhe pushën e kapat e lip nevoja. Mos i dëno ka që rëndë gratë, amish. Po ju andi, mos i qmoni më tepër. Mos u nëzeo, amish, ta kanë drejtë. Heo, pas ke ardhur të mja pështë samen që si kishë. Pas pak, unë këtu jam mysafiri Azem Galicës. Por a marë shodo skepse të hysh në hagë, pa shveci lufton. Baj vendin të dormik. E duhe këtë trim se doja ashtë për gjashtë. Po shodo shtot vetë. Mosu përzika i shumë në punët të tjerët. Ndi vetëm të pandarë kam grënë bukë. Bukët pas për mirë. Lero mish Vladanin, a i dhe sonde është, nese të ikë. Vërteto Vladan. Po, si u ndodhe këndej? Edhe të luftojmë bashkë kundër Austro-Hungareze. Bashkë? A, jo, jo. Ma mirë se i cilin vendet. Po, Azem Galicës kush nuk ja ka nevojen, edhe ne atje edhe ju këtu. Këtu nevojen për njëri tjetërin, mes në shetin vetë. Në qofë shmiki Azem Galicës, kur të ndjesh vekten, keq kërkon ti. Do të përgjigje. Jetën për Azem Galicës e kam. Pra ma nuk thej prap krajli nga mërgimi, u veç të kju të ta kem kokën, sigur. Cili kraj? Krajl vjetër. Krajl ys ka për të pëthyr kurs. Tu e krajlim. A im pa dënuar i 100 vjetë burg. Oh, shumë rëmë të paska dënuar, paske dasht i marrë shpronin. Jo, për ca toke ca gjashe, ja kështu si puna juaj.
kështu. Ne si jemi qetnik. As ka qak. Ju andegjeni shumë të tilë. Pa pas në mërë të rësjale dhe burë dhe. Frajli ju të falë prap dënimin, po t'i shkosh për shtatë. Për mua kur më zërët frajli. Veç, këtë bukë mos e haro. Pse të vretë. Lero, miq, a i nëse do iki. Shotën... Nuk e kena për ujo, miq. Hajde, shot. Hajde këtu afër me. Mua më presin diku. Do t'i ikë. Po prito, miq. Rritjo kur të ndaq. Tje kur bëret da ullet gjitu, s'kjith gjuha. Miq dhe nia. Thash pleqeronim diçka për këtë luftë. Mirë ozem, për rrim. Me Hasan Prishtinën bisedova gjatë, Mitrovic. Qëta tha? Krali po pregatitet prap vinë, ne duhet jemi gati. Gati jemi. Hasan Prishtinë e di mirë këto punë. O dash ka dhënë kushtërimi. Krali mendon se asgjë s'ka lojt nga vendi pa çka se ne u përgjakëm me Austriakët e me Bulgarët. Por leta di mirë se nuk u përgjakëm për e sa ti. Kali shajmë kushtërimi. Po, dhe pavones. Qetat e kësa anë i lajmërova të mlidhen. Lufta me Austriakët e Bulgarët na mësoj shumë gjera. Këte na mëson edhe lufta ati i kuvendit malë në Prizren, e aty në burrave të penës e të pushkës, me Abdyl Frashin e Toskërisë në krye. Kështu beshë. Do me thanë o burra, kjo gjaket, që nga fundi kësaj lufte dhe fillimi i luftës me kalë. O, si je general po mdugesh me tomi. Si kam dashur kur gradet. O, për shalet pa shgadon mërmiq. Për nuk e tindi që këto grada ja kështë danë vetë ministri luftës. Dhe kemi punuar për andoru e sultanve të jo me këti. Merë jo shëtë këto nishane edhe me i gatuaj për darkë. A, jo kështu miq. Shot më i bi, unë kam suar vetë se si zbrazet pushka. Po seshtë kjo jetë për ty, më i bi. A zemi do më mirë ti përkundesh në djep një kreshnik. Unë sova tash me këtë jetë, o miq. Der tash lufta s'ka qenë gjë. Tash me krajlin do tjetë edhe me e fort. Edhe qetët, po do t'i pashkojmë si që dëgjove. Nuk prish punë, o miq. Aq më mirë, bile. Një motër me s'ka që vlazënve. Azem, si thua? Unë edhe ashtë një herë mendin time. E për ata ashtë që vetë po kërkon t'i bashkosh qetat, shota s'ka me vend këtu. Me ishtë delia! Rjur bek se kështu si shte munesh. Me ishtë delia. Qose shota po e pengon luftën tonë dhe po në përçanë, atëherë letë shkoj. Atëherë, o miq, po shkoj unë. Ikja jote e vret Azemin më shumë se imja. Letë bëhet e jotja. Veç këtë pushk nuk do të heq nga dora. Unë mutë, o miq, delia. Shote nuk e lishojmë tash. Shota s'na pengon të bashkohemi, miq delia. Shota i ka ba vend vetës, o miq. Shota po të bërë vetës, o miq. Shota po të bërë vetës, o miq. Azem Galisa. A thua dhe ti jenë një mendje me këta djelmosha? Qeta vendosë për gjithë shka. Miq delia! Miq delia! Në i latë gjitha në mes.
thash që ky gërshet duhet prer. Ky gërshet më shot të qëndron shumë bukur. Ja dhe kjo luft botërore mbaroi. Së shpeti do të kthejmë në Francën time. Së bashku me kujtimet e kësaj darke. Natyralman, njeri ju ka nevojë dhe për kujtimet. Generali bashkëleni një tryez me komit. Me gjithë se herojt akoma nuk në kanë ardhur, unë mendoj të anisim u vërturën. Ale vëtër shante, gëzuar, komandant. Më fani, ju jeni i bindur se Azem Galica do i përgjigjet të ftesës suaj. Pse ju dyshoni? Arvi e forcave të mija këtu e rrezikon të ngjarje. Pikërisht kjo gjë do ta detyroj atë që të bëj këtu. Veç mos harroni se keni të bëni me egërsi romalesh. Nuk e besoj. Megjithëse po të ishe kështu, misioni im do të jetë më i lehtë. Po kanë përshtypjen, komandant, se jeta, historia ka imponuar këtë popull që ti ka qitërim. Jeni tepër i magjepsur pas tyre, general. Atëherë dëgjoni këtu, komandant. Si general do preferoje më tepër një latë të rimë dhe të zgjuar si Azem Galicën. Po ju mos u shqetësoni. Sonde këtu unë jam në pozitën një përfaqësuesit Atlantës. Dhe si tjil jam i detyruar të influencoj të Azem Galica që e të heqi dorë nga lufta. A i sigurisht jesh një hero, por një kosisht është edhe njëri. Dhe si tjil unë shpresoj se dëshëron të jetoj. Dhe se dëshëron të apoj të lumëtur atë gjandarkun e ti. Unë do t'ja premtoj këtë jetë. Po në hijen tuaj, dhe ju do të aprovoni. Kështu po, por... Ekziston një fjale urtë, komandant, që thotë, mund të vrasësh me plumb, po mund të vrasësh edhe me pambuk. E, në këtë rast, unë jam me të parën. Plumbi bën zhurmë. Dakord. Kështu pra, me gjithëse ne nuk ram dakord, sërish u morëm vesh. Kjo është edhe forca diplomacisë. Tani, do më falë një minutë? Një lutëm. Diplomacia në këtë rast është e tepërt. Më thërisni atë burin me sytë lidhur që pret në korridor. Shpejt. Ai flamur shqiptar që valëvitet është turpi ynë. Më saktë është vdekja ime, po unë nuk dua të vdesë. Dëshëron të ulesh në vendin e një generali. Jo. Këtu pas pak mund të vi Azem Galica, mos u tremb. Atë sy që humbe nga dora e ti mund të fitosh me të dy sytë e ti. Pas bashkëles e kemi radhën të agostisim ne, më sakt ti është detyrë. Do jetë mirënjohja për bukën e ngrënë. Është rrezikshme. Tërë qyteti është mbushur me forcat e ti. Edhe flamurri. Jere flamur. Pasi të bjerë Azem Galica, do bjerë dhe i flamur. Është rrezikshme. Ti du ta kishe bërë me kohë. Që kurse jetoje me thënë ato guvat me lagështirë. Nuk ishte lehtë për mua. Ai kurs më besoj plotësisht, do në kurs mundet të ngrej koburën kundër ti. Pas shpinë ta kishe bërë. Shpinë ai kisha që miqë ta që... Gjose po më qëtit sonte. Mos valoj o buka e misër që ke ngrenë me të po bënë reakcionin e saj mitologjik me ty. Nuk shkelje. Zdo të mjëllë shprikë. Si urdhëron. Ky rast ideal që na sjellë generali kalimtar Bashle duhet shfrytëzuar. Ai ka që mund të bëj për ne. Ai shtiret si simpatizues i tyre, megjithëse unë as këtë se besoj. Nuk më lejojnë ca fakte për të besuar, sepse nëse këto s'duhen ty, ti je njëri praktik. Sonte vepro. Si urdhëron. Hmm? Do të gostis, o Azem Galica. Do të gostis edhe ty, drenushe. Ua kam borgj. Njëherë zura një drenushe dhe ua drgova grua se fëmive të zbavitën me të, kurse ty do të qoj në ferë. Dëgjon, në ferë.
Vjen mirë, komandant. Që tani ju shikoj të gëzuar. Po para një banketi si ky nuk ka si të ndryshë general. Ka ardhur Azem Galica me të shoqen. Le të hynë. Hmm? Tu një tjetër. Faleminderit, po armët si heqim. Këtë zakon ne e kalon sa boletini. Si të dëshironi ju. Jeni tepër të lirë. Ju lutem. Urdhëro. Nuk e dija se keni ftuar dhe të tjerë. Çdo gjë në këtë darkë është për nderin tuaj. Zini pa. Fundi një lufte gjithmonë i mbledh rreth tresës aleatët, që ata të topin gotat për fitore. Jam shumë i lumtur që ju përgjigjit ftesës ime. Le që ata që i bashkon lufta nuk mund t'i ndaj asgjë, as edhe një vend. Atëre. Për fitoren. Megjithëse ky urim nuk është fort i sakt, zoti general. Ktu ende nuk ka një fitore përfundimtare. George Person dhe jeni lirë. Kam dëshirë të shërbej vetë mi këtë ndërruar. Më leoni që edhe një herë t'ju falenderoj prapë. Me zotin Azem Galica jam njohur në një qasë kritik beteje. Ma në mos gabon pikërisht atë ditë ju zut shtapin e regjimentit austriak. Ju them të drejtën nuk dija që po bëjë. Ju ndolla pepas në rrethana kretë papriturë. Por ne ju kuptuam shpejt. Zonjë, jeni lumtur tani pas mbarimit të kësaj lufte? Për ne lufta nuk ka mbaruar, zoti general. E në gostin e mikut, si do që t'jesh, duhet të regohesh e lumtur. Ja një përgjigje zgjuar dhe e bukur. Keni fëmijë? Po, e kemi një djalë. T'ju uroj. E fëmijët. Fëmijët edhe lufta janë dy përjashtime të vrashtit. Tek ne dy gjëra që kanë bashkëtuar gjithmonë, zoti general. E besoj, zonjë. Vendi juaj ka disa cilësi tepër originale në këtë gatishull. Unë nuk do të çuditesh asikur të dëgjoje se gratuje në kohë lufte lindin vetëm binjak. Zoti Azem. Tani sigurisht që do t'i ndroni këto rrobë. Jo, ndoshta asnjëherë. Ashtu? Edhe ne kemi patur një grua të veshur me rroba burri. E quanin George Sandy. Edhe ajo ishte një luftëtare, por jo i pushkës, por e pendës. Dhe si e tili ju imponua historisë e Francës. Lumë si ata popoj, komandant që kanë filluar ta kuptojnë gruan. Si shumë lartë po më ngrej, zoti general. Nërsa unë nuk jam veç se një grua te për e thjeshtë, si të gjitha gratë shqiptare. Ti më shoqi i përkasin të gjitha. Pe për modeste më dëruar, pe për modeste. Për pitoj nga raste, jam shumë kurios të di për zëna fillën e jetës suaj në këtë ullë heroizmi. Ose mësak, mund të më thoni, si veshët këtë robë? E thjeshtë. Po? Ne nuk njohim tjetër udhë veç kësaj të lirisë, që kur lindim e gjerë sa vdesim. Po tani shpresoj se fati do t'ju shpërblej për tërë ato që keni bërë. Nuk mund t'jeta që pa shpirt. Më lejoni t'ju uroj me gjithë zemër, të jini të lumtur dhe të rrisni fëmijë të bukur. Ju falemnders, me gjithë se kjo është tepër e vështirë. O jo, trima si ju nuk mund t'i përfitirojnë ndryshe, vetëm se të shpërblyer nga fati lumtur. A kush e di se e adhuron edhe populli juaj? Ja kam dëgjuar se ju këndon plot këngë. Populli im ka një adhurim të pafund për çdo që lufton për lirinë dhe për çdo që e respekton lirinë e tjetrit. Ne kurrë nuk i kemi rënë në qafë lirisë askujt. Këtu si kemi ardhur të bëjmë histori. Për dikë historia është e idhë fort, vetvetiu. Nëse, duket se nuk u tha ndonjë gjë që të sënoi njëri. Më thani, po nuk ka përse të mos mirë kuptohemi këtu. Këtë kemi dashur gjithmonë, zoti general, por çdo spas ka drejtësi. Këto fuqi të mëdha vendosin gjithmonë në dëm të të vegjëlve. Kështu dhe me 1913. Për këtë s'mund të mirë kuptohemi. Edhe Franca ime sot jasem. S'përjashtohet dhe ajo.
E di, liri, barazi, vlazrim janë një flamur i moçëm i saj. Që ditëm edhe më vjen mirë që edhe ju të dini për Francën time. E bo, i kemi edhe ne ca njerës të ditur e të shëditur, të cilët ditë në udheqin fort mirë. Po kalojnë caqet e një banketit vogël. Besoj branda këtyre mureve ka muna që forësa sa ti caktoj caqet, edhe jo kusht tjetër. Më fani, sot i komandant, ku të sënuat? Po janë një farë mënyrë, zoti Azem, fiu Francën time dhe në sëri shqeshe. Dhe sëriqem, zoti general, nga këto që thash për ato fuqit më dha. Ndaj ne shqiptarët kemi vendosur t'i dalim zot vetë son. Nuk u përgjakë me austriakët e bulgarët që të robërojemi tani. Më falni. Qetësoni, zoti komandant. Qetësoni. Dhe ju do të më shumë, mos në e prishni këtë më prami. A, zoti Azem? Ju lutem pranoni këtë dhuratë modeste nga generali francez Bachelet. Një simpatizues i juaj, i sinqert, personal. Faleminderit zoti general, po mua më pëlqen më tepër pushka. Ashtu, pse? Kjo shfati takon së djeshmes dhe unë do ta ruaj si kujtim të së djeshmes. Por pushka sot ka më tepër vlerë. Duhet luftoj me të njëjtën armë që kanë edhe armiqtë e mi. Po pas një fitores ti kjo mbi Austro-Hungarinë, nuk është e ullës që edhe pushka të gjej prehi? Pushka nuk mund gjej prehi për deri sa populli ende nuk ka gjetur prehi, zoti general. Populli? Populli është një tonë kaotike, zoti, asë një ma i dollë hequr të rejtë. Kështu thoni ju, në base edhe në një tjetër këtu në këtë darkë, por dijeni, zoti general, se populli ju në është vetë udhequr gjithmonë drejt lirisë. Për të nuk ka rëndësi emri njerës apo tjetër sushtri. A i ka këthyër pushkën gjdo armiku. Pa nuk kemi mbledhur këtu sonde për të festuar fitore në bjarmi. Po që emri vini ju atyre që pas kësaj fitore për cilën ju ngritë të doli, na këthyën pushkën, na vranën a përën. Val, ju nuk e shihni flakën e kasolleve tonë, nuk e nini dhimën e Kosovës. Zoti Azim, jemi mbledhur sonde këtu për të festuar fitore në bjarmi në Ungarinë dhe jo për të rishikuar disa problemet konferences ambasadorve. Ju rikujtoj se kjo konferencë shpreh vullnetin e fuqive të mëdha. Kur është fjala për vatanin, vullneti i popullit qëndron mbi vullnetin e fuqive të mëdha. Nuk u kuptuam, ndeshje të themi. Ju nuk mund thoni asgjë, zoti general. Këtë mund ta vërtetoj zoti komandant. Ushtarët e mi luftojnë për tokën e tyre. Aty ku bukës i thon bukë dhe ujit ujë është tokë shqiptare. Vet toka nuk e duron tu. Ju nuk e njihni historinë. Historinë e saj Kosova ka shkruar me gjak. E përsëri me gjak do ta mbrojmë nderin e saj. Këtë ti e di fort mirë. Edhe i gjak i bogës, rrugovës, plavës e gucis, nuk ka përshkuar dëmë. As vikam atyre dhjetra grave fëmijëve që ju i masakruat. Ato e bëjnë histori. A ju lutëm, zoti Azem, mos atakoni njëri tjetër. Zoti general, ju deshët vendosnit në një tavolinë dy armiqë, gjë që s'bëhet kjo. Unë kërkoj paqen e mesjush, për hir të Kosovës. Kosova është e jona dhe ne dim të mos e lypim, por të ta fitojmë atë, zoti general. Historia na ka treguar ne shqiptarëve se për të mbrojtur Kosovën nuk ka rrugë tjetër veç luftës në përmale. Në falni. Oh, jo, zoti Azem, ju lutem, mos u ngrini, mos na prishni këtë mbrëmje. Zoti general, ju e bë tuajin. Tani u ngritëm edhe nuk kam më kuptim që të ulemi përsëri. Lam të mirë. Bashk do të shihemi përsëri. Lëshoni më, hapni më rrugën. Azem Galica. Ushtarët sërbe ullën flamurin tonë nga shtiza dhe hotelit Skënderbeg i bunë emrin Car Dushan. Ja, kjo është historia që dikujt i vjen fort e hidhur. Ju thash, zoti general, se lufta ende s'ka marruar. Gjak për gjak, e vdekje për... Zehtë mbete moje urua. Në vend të fëmijës të pata gjithë tjetër. Besniki që ndruam njëri tjetër. Apo s'do të të them si një grua besniki. Një se ti e ka në dorë edhe ajo nusja Azem Galicës. Por pushkën e dorën e saj po gjemon,
Ajo po lufton si burrat. Po çpata unë me atë grua. Mos i hyra kot në hak. Ajo me të vërtet po lufton. Ka të drejta zem Galica. Duhet bashkohemi. Ndryshe ky qen krail do të na haj kokën. Kosovë, Kosovë. Prapur obrove me gjithë gjakun që derdhëm kundër austriakët. Por s'do të lem të tillë, jo. Miq, ka ardhur kryeplaku jo brisë dhe kërkon të bisedojnë me ty. Letë vi. A je miq Delia? Hajde, o burri dhe vëtë, hajde. A je burë? Një tjetë, o miq. A je si je. Falem nërës. Tri dhe një, o miq. A ishtë duhan burë është kjo e jo grash. E, me detë, me detë. Përse me detë? Do të humim përsëri Kosovën. Bol dhe erdhëm gjak me austriakët. U të svilir kjo poplë i shkret. Mjafë, o miq. Me kraj, liz, bad luft. Do të humim Kosovën, the. Ne që u përgjakëm e te, do të përgjakemi përsëri. Si ku të zonë të mi thua shto fjallë? Mos unë zë, o miq, mos unë zë. Unë erdhë për shumë punë, edhe për ca halët e mija. Qëfar halësh? A zem Galica e ka kapur keq me mua. Më ka që hapërmë për ndynja tjetër. Pse? Qi ke bërë? Hiqo përbesë. Një natë që edhe Azemit pokalon dhe për mes katonit tonë. Diku shqelloj me pushkë. Pas pak erdhen forcët e gjendëmeris. Mirë, ba Azem Galica kujdonë se gjellova unë për lemu gjandarët. Nga kjo, përbes nga kjo. Ti vetë, a je për lyrë me këtë punë? Për atë misidët parve tanë, jo. Pa mu më duket se vetë Azem Galica është për lynë punë të liga. Ma e gojë nërburë. Pa thonë se është i shqidur dhe Italia. Këto ditë është takuar me ca gazetatë huaj. Do lëpë djejnë dhe i pëllufton. Pëndorën të ndo miqdelia. Jebi fun vujtjet të këti populli. A zem Galica po vret njështë të pafashëm. Dhe shqiturve, miru a bënej. E, s'pa dhije se kush është i shqitur. Jenë nga të ruar e këto fije. A e marrë veshtë. Qfar? A zem Galica me të shoqin u shtrun me një sofrë me një general francez. Jo. Eh, me detë për ne. Eh, a zëm betë, a zëm galisa, ta pa shërri të ndërënica. E shafë se s'po djenë mirë. Unë pa i kjo miqë. O miqë, ta kam silë djalit më bësh luftarë si vetën, se ti po luftën për këtë tokë, si dhu. Mirë. Dhe dherën i dorën zemër për këtë Kosovë, e mos unë zeni gjakrë është natë kuvend me njërzit e krajlit. Si? Qështë të kuvend? Pse? Nuk di gjëti? Po ata po vinë të konë këtu në lugin e zanave. Qo di, pra? Po ata ty du të kishin thonë të parit. Po e zemë Galica që të gje po e bënë me kokën e vetë. A ju shkaktarit i gjitha vujtjeve tona. Po, që po me ndonë, miq? Apo më lënë rehat në halin time. Po mirë, miq, ndorën tënde. Kurt! Përsile krye plakun. Dhe ati djali t'jepi një pushk. Po, miq. Një tjetë, o miq, Delia. A zem Galica i shqitur. A bën vaki kjo punë. Miq, kanë ardhur shumë njerëz e kërkojnë armë. Ti armatosim. Pa popullin do kishim vdekur 1000 herë. Duhet jemi me pushën ka për ballsorbit, më thanë. Bukur fort. Disa kanë ardhur në shoten. Në shoten? Por se. Po nuk po di më gjallë. Mirë se rini, burra. Mirë se vjen në shoten. O miq, e fituam këtë betejë së bashku.
Ju e fituat. Ne porrin. Ashtu ju përshëndet pa të keq. Krajli këtë do që nejtë mos merremi vesh. Edhe këtë e dim, s'ka nevojt na e përsërisim. Noshta ne gratë veç të përsërisim, dim. Shko a shot në punën tënde. Qysh po më thua kështu, amiq? Po unë ty po të kërkoja. Përse? Njerëzit e krajlit po vim për bisedime. Bugur fort, shko ti me Azemi. Azemi ka shkuar të takoj Hasan Prishtinën me ngutë dhe po vënohet. Ata po mbrin. Shko tjetere. Po duhet t'jesh edhe ti, amiq. Këtë tjerë. Mos më lek shtu, miq. Sot e Galica! Ndale, korrite, papes! Ndale, o djalë njëherë, si është kjo punë? Në korriti matër e jonë, e patën fjurë një stokë dhe në amorë në gjakë. Ajo më ranë besë, o djelë mosha, dhe ta shkoria e saj bjen bi mua. Shote, Galica, zotë mi matër do nuk më të bëhet njëri kjetër. Ranë besë, da dhe shotë. Ma su tremë, moj vajzë, ta shpër turpin të në përgjitje mund. Shote, Galica! O një për dhe mi, jam dhe unë tu. Së të pavër, daj. Malkuar qofë shumë imbes. Qysh kështu? Si mi korritur kur? O shot, s'ka nevoj ta marrë ashtime mbrojtë duke qenën këtu. Ajo mua mu drejtua. Dhe shot. Nuk të lëshoj, jo. O kërkon gjakderdje. A i di regullin e qetave tonë. E di mirë. Gjakderdje nuk po lypun. Shot e Galica, lëshoj së do të bërë qëtë. U një ka armë. Edhe ju. Shot e Galica, për herë të fundit për them. Këto është do të kryzohen të umë, batë për mua shosh më pashe dhe do tjetër. Iki më mirë me një turp se sa me dy. Me gratë zbet luft. Miq Delia. Hajde a serve, po vjem. Mungo ka Azem Galica shumë. Këto bisedime u miratuan prej ti. Mund fillojnë. Po jo, presim sa. Një trimi si aji i falet një vënese vogël. Kështu ndodh shpesh të bisedime, që dikush vënon. Aji nuk po vënon qëllimisht, dhe ne nuk kemi ka me unë. Presim, presim, ajdo vi. Fillo, thuaj shke për thëmë. Po shumë gratë armatosura për rrëth. Ky vend pas ka emër të çuditshëm, Lugina e Zanave, janë gra apo zana? Edhe gra, edhe zana. Çuditëm, ka që lirit kënë gratë në këto anë? Nëse një rast edhe pranohet, ja, bashkëshorti Azem Galicës sot ka ardhur të përbisedimi. Gëzohem që mi i petrasit a shohë. Këtu nuk kemi ardhur për të parë me njëri tjetrin. Fole dhe lëri gratë shqiptare. Si mund t'i zësh në gojë ato kur di për krimet ndaj tyre? Ushtria jonë si dhe të mirës përgjigjen për që bëjnë kaqak të malit mes tyre. Por të mirë, din. Ju i ndërseni. Ne nuk jemi kaqak. Ne luftojmë për lirinë e vatanit. Për drejta tona. Ju i kapni njerëzit tanë, ju ndroni fen me forcë. I qoni në kish. Juve një kapicën t'u imbi krye. Ju i ndroni emrin. A jo e nderuara bashkëshorte Azem Galicës e luftare shquar. Ka qakve në skemi pse tua kemi nevojnë, e ta si duhe në skujt, edhe ne i luftojnë. E dim se si i luftoni. Zonjë ndëruar në... Nuk duat më thoni zonjë. Ju sjellë për shëndetjet simpatizuset e krajlit, pa përfilur që ka ndodhur mes nërë gjertani. Luftuat bashkë me qeta tona kundra Austro-Hungarisë. Një meqësi u lidhë këshu vetë vetë ju e do të ruajmë. Krajli e do sinqerisht Azem Galicën. Si mund të duen ata? Kjo është gënjesh veten. Ose të du është gënjesh të tjerës. Zonjë ndëruar në... Mos më sërisni më kështu. Luftëtare ndëruar. Kjo jetë e ashpër mali nuk shohë që këtë bëra i të ashpër. Besoj të mirë kuptohemi. Disa personat të inspiruar jo drejt vazhdojnë të provokojnë gjak derdit të panevojshme. Duket
bëjnë punë e dikuj tjetër. Italia ka synimet e saj mbi Shqipërinë dhe mbi Kosovën. Tani që së bashku i shporëm austriakët duhet kuptohemi. Ne i shporëm vet ata dhe ju erdhët na pushtoni. Nuk jemi përgjakur për hesat të krajlit. Me qeta tuaja kemi pasur vërtet marrëveshje, po ata e shkelën. Tani na keni kthyer pushkën. Ju që të vestyre. E nderuar e bashkëshorte Azeri. E drejto, i dërguar i krajlit. Mos kërkot na hedhësh hi syve. Është në interesin tuaj gjithçka që them, të popullit tuaj. Ju sjell dorën e krajlit për paqe. Kthehuni të gjallonit të mikpritin se gjithmonë kulla tuaja. Mikprese i cili në shtëpinë e tij. Pushkët nuk i lëshojmë. S'duam dorje prej krajlit. Folni edhe ju burra. Kosova gjithmonë ka pasur burra. Çfarë do të thuash, o krye plak? Që unë të mbyll gojën? Vazhdo shotet të lumt goja. Nejse, nejse. Më pëlqen të flas me shotën. Nuk është vetëm e pushkës, jo, vazhdoj. Tani shteti ynë është bërë një shtet modern. Me liri partijish, zgjedhjesh, me të drejta për cilat ju do mbeteni të kënaqur. Parti tuaja, një turigan. Ju më kuptoni, duam qetësi. Drenica Krynica është dhunë për shtetin tonë. E tillë qoftë gjithmonë. Po mi shprejni kërkesa tua e cilëtërsisht. Në cilëtërsisht tua ka thënë gryka e pushkës. I doni dhe me fjallë. Po a themë. Të ndalohen vrasjet, grabitjet, djegjet, plaçkitjet kundër shqiptarve. Të lejohet gjua shqipe. Të ndalohet ardhja e kolonve sërbe malazez dhe të bimi i vëndasve. Të ndalohet internimi dhe burgimi familjeve të luftëtarëve. A zonjë, këto janë të rëndësishme e për të madhe, por jashtë kompetencave të mia, më kuptoni, kam më pak në dorë. Atëherë, pse keni ardhur? Folni edhe ju burra. Ky për të mirën tonë ka ardhur. Po të mos e humbim një rast tillë. Krajli po bën lëshime. Fort bukur foli. Edhe s'kemi ç'themi tjetër. Po bëni shaktar të vujtjes të këtij populli, ta dini. Populli e di kush është shkaktari i vujtjes të tij. Dhe ju mos u lodhët në mushi mende. O bek, për në merin kja, për në merin. Me sa sho, ju nuk për e përfilin fjallën time. Edhe me bujarin e krajlit, po cilën një fort të mos mirë njohës. A i dëzëmërohet? E njohim bujarin e ti. U thënje me pabësit tuja. Koha do ju mësoj se nuk keni rrug tjetër. Do i kujtoni këto, por do tjetë te përvonë. Ne tani dhe me shtetin shqiptar, kemi mërdhënje shumë të mirë, as do jeni me mbështetje. Gënjeheni, Shqipëria është gjithmonë me ne. Prej këtu ne nuk i kim përpavdek të gjithë. Nuk presim dëshira tona t'i plotësoni ju. E gërësia dhe delpria juaj nuk nje kufi. Paqja juaj do t'jetë për ne litarë në fytë. Kështu po vritli popullin tuaj që e do paqja në ajdo që të dëmoj për të. Ju të dëmoj për të. Se kemi gjakun uri. Urësi, burra, urësi. Pazem nga ditë zutë fillonin bisedimet. Filloj të ishte dhe meze. Ajo e bëra këtë gabimun tani me këta sumerkave është njëri. Zdinë që është politika si harbut cilën. Si. Qenë kemi harbut, eh? More, që ti bëj se kemi një zakon të forë se pasha bugën. Zonjë, me gjithë se sumuar në vesh, kidi një rësim të më siguroni këthimin. Nuk të prek, kush jo. Për cilëni. Du një tjeta. A njësë që vënova. Njerëzit e shquar vënohen, por vinë. Shkaktar për vonesën janë gjandarë të ujë. Si ka mundësi kjo? Ju si duket i pas keni zbrazur gjithë fishekët. Por sa ritëm gjë, tani që erdhët ju... Ato që tanë shokët e mi, janë edhe fjalët e mija. Jeri tash ka fol vetëm shota. Ja, folëm gjithë, ja vetëm aja. Po, mirë, bërë. I thuaj krajlit se ne shqiptarët nuk dim të vrasim prapa shpine. Nuk duam vetëm një drenis të lirë, po të gjithë Kosovën. Si urdhëron, zoti Azem. Doja përcjell me pistikëri. Po flisni, morë shok. Unë nuk erdhë të amarë fjalet nga goja. Mos jeni grindur. Gjak shtotësia humbica. Nga gjuajti harputër. Në të shpik nuk u morë të vesh. Në të gjithë, Azem. Gjak në zetë. Po, duhet gjakftosia që të mos na thoni gjak në zetë. Ky e humbi gjakftosin i pari. Ska gjë, të regoj harbutrin e vetë. Fol, po dëgjoj. Zoti Azem Galica, krajli ju respekton dhe sa ju me... Ato drudo. Edhe me ju s'po mene mi veshën. Dhe që e humba shdo shpresë, kurse ju shoj gjakftot e pa interes. Si. S'po ju pëlqen as gjaktosia? More,
Kjo puna juaj nuk merret vesh, e drillni bishtin si ajo bushtër e keqe. Apo jo, miq? Me sa mësi. Largohemi, po zemërimi Krajlit do bjerën bi ju 2 fish. 10 fish, zemërimi ynë kundër Krajlit. Do të marrim hak për këto djepa, për të gjithë djepat e Kosovës e Drenicës. Hajde, mofra, ngreni kokën, bëhuni burnesha, zëreni se ishin luftëtar të qetave tona e u vran duke luftuar me armikun thikëm thikë. Ajkun, po ndimoj ato gratë atje, që kanë kështu që nuk pushon? Ku po shkojmë, o gra, po marrim borqet në kra e po shkojmë në marrë. O të mesh, o kopi që rembi ne, pa i patur kujt faj obi, në tokën ton, në vatanin ton, në të drejtën ton. Po, Loke, në tokën ton që ne nuk do t'u alëshojmë kur. Po prap do t'kthejemi të kula të Loke, e do t'i bëjmë treja flak, me kulmet ngrejur sërisht. Mbahën jo, pisnike, bani që ka për ju thot shota, edhe a zëmit ju do t'shkulla për të tretën herë, pa ja nërën a zëmit për mbatë burnesh. Hajdo, jeti t'lumë të goja me a i kur. Motor. As po në një? Cim. Nif. Po qysh edhe ju këtu? Po nuk ju njoha pra. E kush mund të na njoha, motor? Jemi bërë për t'udhim thurgurit e drurit. S'po njohim veten ton. Zëmër ngur, Nif. Apo më një gjon? Ta shë keni për detyr të më një gjon. Po, mëri motor, po të një gjon. Ti e kape pushkën me vakë, po shumë. Kishe të drejt për besë. Edhe ne duhet ta kishim bërë këtë. Po nuk është vonë kurrë, Nif. Na fërnerin ton po luftojmë. Edhe për ne nuk ka rrugë tjetër, më shoq. Qysh tash se dua një pushë në krah. Njashtu cym. Do të bëjmë derman. Ajkun. Hajde, kaloni atje. Do të na izim zjarr. Hajde. O zot. Ngriu. Gjer këtu duroj loçkën, za. Oj! Jo. A keni një pushë për mua, more? Shkoj kështu, të kthehem e të vrasa të mundem, ku po shkoj kështu, qëndroj vi. Qëndroj, motër, do të marim ne hakjotin. Me dhe të tërëm ka këtë djetë bosh. Këtë djetë bosh është më i rëndë se mali që i që vitë. Ajkun, unë po shkoj ma ta në shtegut, dizu një zjarët në vrahë. Është kjo fëmi? I shoc. Pas kanë fëmi? Po, po. Lian? Po. Që
funcionoj. Po ti më qikë, si e kemi? A i kun, sa i njak e shotë të sonë, mëri motër. Paska si një motër të mirë. A i e martuar? Jo, ne me shotën u rritëm bashkë, por fati ju në që tjetër. Ta shotë ku am prapë me të. Ti ju paske bërë shoqe më e mirë të një. Mirë shota, po ti më qikë. E me loke. Edhe unë si Drenica, si kjo Kosovë, me fat të trazuar si ato. Morën gjak një burë dhe vesh të kshote mund a gjestre, si shpëm shi. Kanë bërë vaki këto gjithmonë. Baje vete me qikë. Pa shote Galice nuk do t'isha e gjallë. Moj gras, po më duket mirë kësë mirë. Oh, me dhe të dhe të të ingrata shotë. O Drenice ngrat, ty me flak po del nga të kataranat. Qëndromoj në antrim nesh që s'na le kur vetëm në ditët më të vështira. Po ne qysh mund të lëm ty kështu? Na i bëj halal të gjitha me nën se mërlua nesh. Duam të na shfarosin të gjithve me robe me fmi me të pare të mram. Në fshim nga faqja dheut. Ty me flak po del nga të kataranë të Kosovë. Turmat shpërngullur ish me boqën kra. Gra e fmit të me ruar të përgjakur të mërdhir. Edhe plava e gucia po digje nanën tjetër. Edhe ajo malsi e gjakovës trime e bujare që na u gjetë. E na është gjetur gjithmonë. Që vikam ajo në vlaznore e ka quar gjithmonë në kam. Edhe tash, përna më dimon, përna strehon, përna më ban me buk. Ty të nefshat mirën, moj malsi. Mirën a ke majtë 12,000. 12 vetë më e vogla shpi. Kosovë, nuk të lëshoj mi o moj nanë për pavdek të tanë. Shatë. Falë, obi, që vajtova aq pahishëm. Por jemi gra, obi, e zdurojmë tot. Po ti qka po banë këtu vetë? Po vështroj Drenicën. Po mblodh një lëmsh në gryk. Jo, obi. Mos të shumë më këto sytë për lotër. Shpartim dhe zemër, besatash po t'ja pundi. Hajtë, bi. Sa ishëm të rika kë kapur që i barë të bi. Kë gërshet i fjetëm. Sa vjetë ka pa u shplekstu njëherë, o shote nanës. Do të vija jo ditë që të shohi shumë fëmi në ku. E ta shplekstu shatë gërshet shdo darke para se të bish. Këtë gërshet luftrësh, trepta. Ky gërshet qoftë litarë në gryk për të gjithë rëmiqët e këture trojeve për jetë. Drenica do të rojë, prapë do të kthejemi ati ashtu si shna theti shpar. Edhe Kosova do të rojë. Ajtë bi, qovë së koleshe në nës. Po, loke, do të kthejemi. Ti shkote zjarri, unë një tash po vi. Sokolishe, nëna, sokolishe. Nëna, sva. Në këta djeba kështu. Nuk ka kohë për minull, jo. Minç. Ti qenke moja ikun. Qenke bërë zanë mali, e? Dhe qenke veshur si burë. O Minç. O Minç Delia.
Ndalu një herë o buri dhe u të veçana halin e gravet shkreta. S'po di kujtja qaj halin ma përpara juve po vetësime. S'po ndalon, ha? Eju, po të kam thyër buk ka qerë me këta duar, bre. Apo s'me njohë. Ti kam vajtuar meshkujt e vrarë të shtëpis. Gjithkush në këto anë ndalon për mua si për një burë të vaktit, se kam qarë trima, djelmosha luftëtar, dhe vajet e mija ka rënqethur gure druaj jo manjerës. O, së njohë, për këtë djelë që përëndoj dhe dolin nesër për sëri në Kosovën tonë, së njohë. Vaj ke bërë vërtet, por burëresh ke qenë. Edhe burëve të zemrën ua ke bërë gurë. Vaju të motër ka qenë si kushtrin për luft. Por tash, s'di pse u likështova ka që shumë, omiq. Edhe shota më foli. Ka të drejt. Këta dje pa bosh mi lujtë në mend e kokës. Pse? Bosh kanë mbetur këta djepa? Vetëm djali Azemi dhe një tjetër. Paske të drejt. Tje pa bosh. Ata kanë frikë dhe nga fosh një tonën tjep. Cili është tjep i shotës? Ky këto. Nuk është i qmirë. Përbes fort kyq. Gjumi se mori fare. Hajde, largohoni. Mos e rinë është u grumull të koka. Sigur i ndilni keq. Po që duhej bre ky fëmi në mes të luftës. Mos e thuj atë fjallor, miq. Gjithkujt i duhet fëmija, miq. Në luft i ka rrit kjo Shqipëri gjithmonë fëmijët, brez pas brezi. Mos e rinë ashtu grumull të kokën, ju thash. Zemruar me mua. Më thirë edhe ti njëherë në emër, o miq të lija, dhe përbes ka për të mu zgjatur jeta, ka për të haruar të më marë plumi. Kur të thërret fëmija si kur të zgjatet jeta. I kam dashur gjithmonë fëmijet. Por jeta më iku malit me pushk në dorë dhe fëmijet nuk arritën të më thërrisni në emër. Kam këtë sopshkët të tirë në shpirtë. Qorë, buri dhe u se paske në rëthuar gratë. Apo të gjonë se që bëhet ordjallë. Hajde pra qëkëm në luftë. Ta marim hakë së bashku. Një mi prita i kanë gritur jetë zonë. Qorë, buri. Ai dëgjon. Ja të kaloj në vjetra drenicak të lidhën në pranga. I dëgjon. I dëgjoj. Kjo zhurmë për mua është këmë. Pak. Pak kemi bërë, pak e nuk dim shtë bëjmë të tepash. Ja dhe drenicën e dojgjëm. E përsëri ata nuk e lëshojnë pushkën për kundra zi revolta e tyre shtuar. Kjo më bindi dhe më tepër se pashdu kur Azem Galicën nuk kemi bërë asgjë. Të dija trim. Por se i zhduket ajo buka që ke ngrënë me të pas ka prishur jo stomakun për të ka më rëndësi. Atentatit dështoj. E kjo i arritë më tepër lëvdin ati. Ajo ka qakët nuk e vleni askojtë. Në qofë se ju më honi gjithë shkam bërë për ju, më mirë pranoj plumën që mos dëgjoj më fyre të tilla. Çfarë? Ato prita që më ngritën Azem Galicës e miq Delizi janë djersa dhe gjaku im.
O, nuk e di pse këtë zhurmë nuk e dëgjoj dot më është. Këng, zoti komandant. Edhe ky motiv nuk është shkruar pa gjak në rajime. Dëgjoj. Mi distyre prangët e bizdelis kërcasin më shumë. Me gjitha të zem nga lica jeton. Dëgjon. Jeton dhe jeta e ti është vdekja ime po dhe e jotja. Kemi e koma shpres. Qfarë? Mizdelia. Fol me qartë. Mizdelia me gjithë i dënuar me vdekje ndes s'ka vdekur zoti komandant. Të thua ta blej Mizdelin, në? Jo me para. Po të re? E morë vesh të zem Galiza i vrau djalin krye plakut. Jo. Krye plaku ja la në besë Mizdelia. E morë vesh. Te i zbëre gjë tjetër vetë se më nxitë një mendim që unë po e bluaja në kokë. Pak më parë qortova tani jam aqë bursa të falenderoj. Më thirë krye plakun shpite. E krye plakun. Si u dhëmë. Oh, kjo zhurmë nuk është më tortorojnë se për ata se sa për mua. Oh, Zot. Nuk di qkam. Mbas e frikë. Po nga kush? Krajli pret rezultatin e punës sonë për Kosovën. Po valla vetëm nga Krajli kam frikë. Ullën. Mëshullimet e mija, i dashur. Të vetë Krajlit. Ne do të marim hak për djalin tuaj, por edhe ju nga na juaj... Unë zbëj do të gjë. Desha të them, a zem Galica duhet hequr qafe. Unë kam zidur një njeri që është i gjak me të për të vra. Por si shduket kjo është e pamundur. Si? Edhe ti gjukon si disa frikaman që besojnë legjende me gjithë se nuk ju dhe faji. Për dërisa dhe ushtarët e mi kanë filluar të besojnë sa i është një dragua që se ka plumbi. Bile disa kanë arritur deri aty, sa të ngrenduar të lartë për para sa i klithë me vërtë rënqesë. Prit, a zem Galicën! Ajo klithëm nga ka prishur gjumë. Pra ndaja i komit duhet zhdukur. Te mbroni gjithë mileti, dhe jo vetëm tu, po derin Malsi Gjakovës. Malsi Gjakovës te? Po, ka dhe më. Ata kanë ngritur një komitet për mbrojtjen e Kosovës me qenë në Shkodër. Kje drejton Hasan Prishtina, Bajram Curri dhe Hoxha Dria. Ja. Bërë që mos deri sa i gjeta këte. Kanë të drejt disa nga e prorë të mi që mendojnë se këtu s'kemi të bëjmë thjesht me kaçakmali, po me ushtrit regullt. Ky status duhet dërguar Beogradit. E shë, zoti komandant. Me gjitha të, ne nuk u besojmë legendave të mos u masim kohë. Unë tani këtu do të rasë Mizdelin. Se? Ti do i kërkosh gjakun e të dbiri. Ajo shumë i rëzikshme. Edhe i lidhur me pranga. Jo, por... Kërkoj për krahjen tënde me çdo kusht, kaq. Alo. Alo, Burgu. Burgu. Më sillni këtu shpejt Mizdelin. Po. Unë nuk di si të sillem. Ti? Je baba i qazem Galica i ka vrar të birin. Po. A i është luftar i qazem Galica i ka vrar njeri unë e marë në bes. Po sikur. Unë ka mjetet e mija. Ullë. Mizdelia. Ky zotëni pagoj për ju një shumë të madhe të hollash që t'ju shpëtoj. E kur unë pyeta se ç'shtyu ta bëj këtë sakrificë, ky zotëni më përgjigj. E bëj tha për hir të Kosovës. Se vetëm Mizdelia shkriu tër jetën e ti për Kosovën. Ka harruar të flas vet zotëria? Ja kam mbyllur gojën në vrasje e të birit. U vrameti. Ma vram, ma vrau a zem Galica. Si? A dit që të kapën ty më vram djalin,
Malkuar qofta Zemgalica. Njështë pafashëm vreta Zemgalica. Beshtyem është a Zemgalica. Një njeri që shetë vatanin nuk e ka përgjetë vrasë edhe djalin tënde. Shetë vatanin? Miq Delia, do doja të bisedonim bashkë. Dhe ja, ndryshe nga atje në luginën e zanave, këtu nuk ka as një grua, po atje pëthuaj se s'hole fare. Që kërkoni nga unë? Unë kërkoj gjakon e timbiri. Unë gusht, po mëzë. Këto pranga, edhe fjalet mi kanë lidhur. Dhe unë kërkoj gjakon e qindra djemve kosovar. Oh, shumë po kërkoni zoti komandant. Dhe po kërkon një gjaj që s'të përket. Po t'jetë puna për gjakun e tyre. Atë gjak t'a kërkoj unë ty. Kërkoj Azem Galicës. Azem Galica ka derdhur dhe i gjakun e vetë bashkë me ta për këtë tokë. Azem Galica po derdhë gjak për Italinë. Nuk e besoj. Azem Galica po i ve pas shpinë këti populli thikë në atë thikë që i dhëroj generali Frances Bashle. Azem Galica nuk shkel mi gjakun e Vëllesë. A i shkel mi gjakun e Timbiri. A thash. Atë gjak ta kam unë borç. Më vjen keq. Më vjen keq që nuk ditë këndosh, po urdhëroj kjo gazet tregon për travëtinë e ti. Unë s'di shkrim e këndim. Por travëtinë e lezoj. Azem Galica nuk e shet kur Kosovën. Po pse jeni kaq i bindur për ta? Sepse i besoj vetes. Mua dhe Azemi na ka pjell një nën. Jo. Bindu po të theme, ja, të paguaj sa të duash. Vetëm bindu për të të vërtet. Ta hej dënimin me vdekje. Vetëm bindu. Të liroj që ta lini. Vetëm beso se Azem Galica është traftarë. Kur? Mos lëvizni. Ja ku takuam për sri, zoti komandant. Erdha në emërt atyre grave dhe vajzave që vrave në atë kullë. Në emër të gjitha vajzave dhe grave tona. Në emër të drenicës djegur. Zonjë, ju lutem, nuk vjen. Gjen. Me urdhrin tënd u vranë u dogjën qindra njerëz. Ai dëgjon mallkimin e tyre. Zonjë, zonjë. Miq Delia. Mos jam me ëndër. Jo. Ditë për diell. Po. Vërtet nuk jam kam me ëndër. Miq, Kurt, si janë shokët? Na u vranë shumë, miq. Por edhe ne vranë. Edhe atë. Përse e vratë? I biri këti zotnije qëlloj prapa shpine mbi Azemin. Si? I ati qëllon prapa shpine popullin. Urdhri për djegin e drenicës ishte i këti. Dora ati. Zonjë, lutem unë. Urdhëro tash burgun të liroj të gjithë shokët tanë. Alo, burgu. Urdhri prer. Të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Urdhër nga lartë të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Zonjë, tani ju lutem të më falë jetën. Ty të ka dënuar Kosova. Prit e malkimin e popullit, gjela! Ku jeni tima të Azem Galicës? Visi uni qiqavicës, o hej! Aje burë, mirë se vjetë. Jeder. A pret dasmorë, Azem Galica. Bujrum, bujrum. Konaku jynë ka nevoj për dasmorë si ju. Nga shkupje nishi po vinu shtarët e Serbit. Është mushur gryka e Zveçanit dhe fusha e Kosovës. Plot 10.000 ushtarë. Edhe nga Serbia po vinu shtarë tjerë. E ata nuk vinë me marnuse, por jetën tonë, lirin tonë.
Nga ana tjetër, krali Aleksandri bashkë me pashiqin po duan ta kthejnë prapa me zogun Tiranë. Tër llumin e kralisë kanë mbledhur me vete. Ne duhet ta pengojmë këtë plan tyre. Duhet ta animojmë qeverinë e Fanolit. Kshu na porositë dhe Hasan Prishtina e Bajram Surri. Gati, gati, jemi gati me ndjeka zem gati. Nga çastin çast pritet filloj sulmi i tyre. Fort po na bin qaf. Por s'kan ç'na bëjn. Për ne s'ka mort. Sepse për Kosovën nuk ka mort kur. Të lumë zore dhe hajtë. Hajtë pra, në për istika me bura. Azep. Pa shota. Po nesa e saj dhe mu po më bën merak, por nuk kemi kohë me prit. Edhe unë bën e gabim kje lash me shku. Gabove, dhe ajo gaboj qysh kur e nisi atë. Ajo u shty nga gjaku i Kosovës, nga gjaku i Drenicës. Gjaku i Drenicës dhe i marë Kosovës në ashtyn të hidhemi në sulme të fitojmë. Po vjen shote Galica. Ja, erdhe. Mirë se ju gjejt, Rima. Mirë se gjejt, Rima. Mirë se gjejt, Rima. Gjallë jo, shot. Po pse kushta se kam vdek? Gabove, shot. Ma bëj halalaze. Mora hak për ato gra e vajza që na i branë në atë kullë. Mora hak për nën shërifen. Për djalin, Azem. Djalin? A ishte burr? Nuk arriti të bëhej burr. A ishte burr edhe burrat nuk qahen. Troni vetë, pa djepi nuk mungën. Vlezër keni fala nga nasalikuj Mitrovicës. A morri hinë ngrot? Bash me kërët lagu në prijes më një kurë. A i vladan bestymi që për? A i vladan bestymi i prind të shi asaj ushtrije kundër nesh. O, Azem Galica. A do në miqë, Azem Galica. Në shpinë ti, kur kush nuk ka shmiko, miqdelia. Bujru. A ku je mërë miqdelia? Të dinim në burg. Prej Mitrovicës bashku po vim. Fille prej zyres naçalnikut. A i shoda mi zili duart. Edhe ti pranove, a? Mos prano po deshe. Azem, ma bëj halal he burg. Mos se thuj e të fjallo miq. A i shoda disi në ndau, e po kjo shod po në bashkon. Vetëm armiku nuk mund në ndaj. Hetit lumë në gore. Hajt pra trima, në për isti kamer. Ja, po sërmojnë tanët. Hajde, luft, hajde. Po sërmojnë Azem Galica. E një ambi kalë. Ja dhe data shok. Edhe mi qëtënia po je pushtërimi. Mark Milan, o Mark Milica. Jam Kosova e tërë në plisa. Në plisa në njëre nanë, derë më derë po shkoj me gjamë. Derë më derë, shpi më shpi. Në të kulla kush ka hi. Zhullë se ilmani me kapa kli flak të kuqe e ty më kësi. Heu plumë bush ka Azem Galica. Qëka ndonë? Një grup luftarës po njitëm për këtu me vikë. Dikush është plagosur. Azem, mos e thuj këtë fjalë. Ku janë shokët, shot? Këtu jemi, Azem. Të gjithë. Miq. Bek. Këtu duhet u kemë pranë si gjithmonë. Tokë si gishtat një dore. Azem. Qo e krytë, shot? Të vdesim për Kosovën është si të lindim prapë. O toke dhimbjes dhe krenaris. Toke gatuar me gjak.
trimërit që gjithmon. Ti se duron do t'huin. Ma jep një pikuje. Fundin asaj shpele që kur të mos më gjej armiku. More, mos po pikon kyshkan. Nuk dua lot. Shkembi po loton azem. Jo ne. Vazhdoj luftën shot. Mos u daj kur nga trimat. Një shqipe po fluturon. Pa qkra e forcë gjithmon, o shqipja jon. Azen! Zem Galica, nuk arrita të ja pas një pik uj. Mi falë një vlezër këto pika lot. Mos ma merë një përsa më rëtopsi. Azem. Azem, oho. Gjume dhe një herë e bukri theut. Që shumë damë kështu. Apo je i zemruar se po lotoj. Ja, po i fshi lotët. Po jo, piko ka vetë shkambi. Po qanë Kosova për ty Azem. Fusha, Mali, Bjeshka. Po unë Azem moho, si munde moho. Betreja po vazhdojnë. E dëgjoj zërin tëndë. I dëgjoj trimat duke thiru. O, pritë Azem Galicën. O, Azem. Shok, bëhe fort. Në jepë dhe neve Zem. Azemi nuk ka vdekur. Kush e fakte? A, shot. Si e lidhën besën. Po, vlazën. Besën. Shodë. Nëse në lejon tash. Ku është Azem Galica? Nuk është këtu. Ka zbritur në Drenic. Po ne prej Drenicet po vim. Pse e le betejën? Azemi po në pret. E du më Azem Galicën gjallë avdek.
Po t'ja shot, s'far ke kështu. Vlezër, Azemin Ala, armikut mos e dikte. T'mos i lëm grynkte nxejta t'pushkve t'naftohen trima. Na priu shot. Hajt pra trima, na prifte mara.